Naim qabane a jemir Se dola pak me bua gjem shto Mirë shumë Oh, ajde mirë Tung kaq Tung Qabane A, është balte botinje për bura shto Qfar tripi më reko këti A, na familjarisht jem trima Njeri, trep, trep. Po, po, veç tash me trem pithojnë fitness. Fua, Op. E, ku është për burra, më ushtru? Që është për me në nashë për burra? A, jo, këtu mashkujt edhe femnat me një ven ushtrujnë, Fua, njeri. Fua, po du se më ka hongu ja me shku me nërej skulpturën e trupit. Ho, ho, ka thonë? Skulpturën. Kuku ti ko ke nice. Nice, ja, u kësholli mirenës jam. Ja. Që to është njeri? Fua, sa kushtën? 15 euro. Dita? Jo, mu jo. A me bukë t'juve na me tunim. Jo, njeri, këtu nuk dush më hangër buk se ma healthy mu maj. Vishë ka të zëma, emnin, që shëpate? Babanush! Qysh bre njeri, babanush? Valoj, që ashtë të pëthuet, tashë në sunen rëj. Mosha! Mosha, në arbajin këm li. 58 vjetë, që 25 jetë bakshit dhe tjera. Faliminderit shumë, mosh. Me një këfsh? Ja, pa, shorin, apo do më janë ismi njerësa? Po, kësë me të zutit. Hajde! Qërët ashtë tek, qatë bëju në kemi bodhe te? Po, hajde. Okej, hajde. Shtrije që të në kakër qpins. Shumaj! Ku ku pashke ka qikake? Pse njere? A di që mërës me ku qika janë ti bre? Po pse njere që apo bëj? Po dje more bre? Po që apo bëj njere? Që që apo bëj kakër shpine? Që të vjeti këm bo kur se këm ru? Ka njere? Këtë full, grunë tem. Qfar tripi mëre, ushtrime njere me bo, ushtrime. Ja, për që që ushtrime kur hesh shlyma emnin. Jo njere ma, s'mu në shme ta shlyma emnin, s'kthejem paret. Që shkthejem paret? Hajde me ushtru bre oq. Ja, për që shtë shlyma emnin shtir. Hajde njeri, du shtri me pak ma të leta, që? Të leta po, a që ashtu, huar me porët mja zbona. Hajde njeri, hajde, nësja, hajde në zemje një harë. Op, op, një, dë, një, dë. Op, op, një, dë. Një, dë. Një, dë. Op. O, që a jetu në po? Po, po. Bolë tash, mirë është. Bolë, mjo. Hajde o, është tash shtu, musil. Musila? Op. Ka e një zbocit? Busil dhe? U të rëllova, o bëll? Bëll është. Bëll është, mirë. E qështu, qështu, adin qështu? Që adin qështu, kur ka ditë o gjakështu që si e ka hëtë. Ku e mësu njëre? Ku e mësu është? O shtarë në ashtë ishtë me këshu, kështu e kështu. Ah, A po më nësh? Qysh moj, op, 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 ojë! A po da me ashtë peshtu halo? Jo, jo, najë, son jeri, mire ki. E, qysh se ka mjo? Hajde ta shti peshat. Ja, se na ole hit. Peshat, njeri, peshat. Ka me bo? Ta sh peshat, mi qu. Mi qu teshat? O, njeri, ju teshat, po peshat. Ka me bo? Mi qu, ki mi qu rën. Për tegën këtu? O, bravo njëri, najs, tegat, hajde tegat. A, për tegat rënë me s'ma në lëhit. Se rënë të banë ty, a? Allohi, sot dush. Allohi, ishallat një mund zoti, hajde. Jo, pa tu t'iq, nërë vishpa. A, je mirë? Mirë, jo. Vesh në kamajgjë, më zbo shumë, se merë kalljet muskujve. Ja, për rënë me s'ma dojit. E, okej, se në gëmë njëri, që ta shë komune një klientë tjetër ko me ushtru, e këthena për pak, hajtë se ishme. Ishme, vesh, me se ti kry. Op! Chico! Oi, Chic! Oi, Chic! O Naimo! Yes, go! Se o Chic, como é que O Shkudika! Naim! O Naimo! Urna! Como é que é, Chico? Jo, ka shku e, Chica, që ka orë njoni me t'ni mu këtë në rritë?
O, zot, ka njëm tua po atipin, rëqke mëre! O, zot, rëqke tipin! A bo që që luja në mes mija, e tani? A jo, bo... Heja, po mje muti! Bo që se i mirë, ja, bo që ka njëna! Apo t'kujtohet njëherë që i konë të mre? Kush me tre, jo boci me tre ty iqë? Po është zotë! Jo ty, hajtë boci ta njënë, hajtë! A, bo njëherë me ta prejkë një shijin t'lutë në apo... I ka nej? Po është zotë! I ka nej se po është... Veste, oja rush, mishtë njëherë një shijin! Gështë këpë thëmë! Qua na e ma sa kinë se në kryta prej! Qo... Hitë po qofër! O, zotë po ty t'kanë zonë tega to njerit, t'is mund është me livrit! Qyre morën njerë, po është, na një shijin ta prej! I ka nej, po thëmë! Qa ki mëre qa po po është danger, qa... O zamër, o shtrimet këto bohen me du t'mi shtrimo... I kanej, si jo! Hik! Nale mëre tani moj komen... E, qiko! O shtrije komen, o janush! O lejmo! Shtrije mëre komen! O, me sëm pek, po, zut! Po shtrije mëre komen... Po nuk po... Po t'jabla tero, vish me sëm prek! Po është zotën! Qe me rënd gjep sjetër se kanë? Po është zotën, nizet! Qe në gjep sjetër se kanë? Po në me! Po vallë, me! Se kënë gjepë qëtë, i ka ne. A i kënë gjepë? Ma pëtëm! Le mërë të marë përët? O, më po, shkush dhimet ma shumët. I ka një. E ku i ki përët përët? I kësë s'kam përët. A në ka dalën e se shumë trep, adi me musteqe, me bofit, i ka ne. A banë nëshme të prejkë musteqe njëherë. I këmë thëmë anin, o e qiko? Por zotë, le musteqe, klutna. Hajt vesh njëherë musteqe. Le mërë kryt Kësa e mërë e kryqa ki? O, më porës, o, nëjë mu! Ani ka nëjë, mos o banë danger një e vesh... O, nëjë porës, zotë në hisma! Vesh në fotografi të bojnë, a porës, zotë, kësa e mërë e kryqë tu? Qa pëj banë për Facebook? O, wow, zotë, Facebook, kam e shtë një fotografi në shumë nice, arrita që livit njeri! Woohoo! O, që... Cikali! A ti ja, ku vjetë? A ishmi njeri? Ja, u mi ishë, ja e valohë. Kam pes mirë të shkrejta. O, që atë kanë zonë? A, më ke bohua me porët mija. Ha, aloj të thefë qofën. E ne e në kujqena të shuritaj. A? Kujqena të shuritaj. Facebook nuk e shojnë shumë, krej dy njoja. Zotit të thefë qofën. Ishmi njeri! Verzioni original, what a koreol i shpirt! A koreol tu! Kush është rral, durt nel, durt nel, durt nel, durt nel, durt nel! Shteni durt gjepa se Barcelona jo vjedhen kuletat, ma mirë, ma mirë. Shëshirë zotit, sot nuk e ka marrë grumë në veti, se ajo është me Barcelonin. Shpirtin ma hangër, shpirtin ma hangër gruja, kështu ma mirë, sot jam pata. Hadhe roli, roli, roli! Ku i kom këta lunasit e Barcelonës edhe një herë? E shka dreshit që i ti morë, shka i erdhe? O vallohin kështë i abon i pit e borcës, po kër tani i vazonin së në dërëva i erdha. Aj, ku për mu. Qërë, unë mas poj, po e kalzoj, unë jam Shaban Roli. Për jo ka zoj e një Shaban unë ka jetë pi bastores, se luj bastore shumë. Edhe soha shkojshë me mush bastore i veç ata. Shka ta mërmeja, shka ban roli. Shka ta mërmeja, shka ban roli. Shka ban roli, shka ban roli, mjetë shka ban roli. Nërë, për në ryshë jam i martu me shta, i kina dy fmi bashkë, si drita, gjolli madhë është Cristiano Ronaldo. I dyti është Iniesta, për marak. Pa veç, kalzaj që si ki me mu. Se? Se unë e smaraj këpila! Se hajtë kane pas e fmiti, prona? Djoli jam është Messi edhe pikue! Iniesta edhe Ronaldo këpila. Po ku ta këqyush ma mirë me konë këpil, bërja shëhorin dikush, si me konë cukra ta dë tutë cukur pullat kamionit, pullat nëmta. Po shka vitra, po vëzë... Po Ronaldo, bravo, rëshamë. Pullat kamionit! Po, bash pulla! Pulla, pulla, vesh për t'ja u futin gëllat si kërvë, edhe ato me ka dytë tëqë!
Presha si vo që i bani ju Barcelona, Mourinho jo po zhit në sy lojtarëve, po çdo sa pa lojtarëve ton. Hajle, le, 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 jam edhe unë të prezantojna. Hajtë, mongë, kitë mitë, hajtë. Unë jam Gjyle Borca, për dalim pigrove tjera që e kanë e gjel vjerën, me mujtë e mysin, mu mu ka bo e gjel që kërë oli. Me mujtë e mys, se mu ka bo mazis e vjera. Reali mazi si vjera. Jo zemrë, emë reali është bob zemrë. Nuk është vjerë, reali është rato, është bob hun lesh për futbol, oj zemrë. Po më mos... Pik largo, mos më përziti mu. Vjerë, vjerë është Barcelona dhe jo vjerë. Po asi ploke nuk të maru të ndene që ditën e ka qëra pa të lesh. Po Barcelona më bre po është zotë. Barcelona. E, me vetë ju diçka, ki me flajtë sonte? Po me ty kismet. Me mu? Po kismet. Jo vallohin flen me Ronaldën edhe i thu Ronaldës me rëmgjise me gjylen, ja! O, s'po t'jam mosh me flajtë me ta vishë i pelu zotin, i shala më bjen zotin i herë, me shku me flajtë në Santiago Bernabeu, e me shku më ushtërin të ato stativa, e mi prej ato stativa, më doke s'kur me konti ti prej kom tua sonte, ma mje stativat, po shkapë. Barcelona. Me si janë zini për të modhe se na ty be që shtë gjithë ditën e gotë për ljomi për futbol. Bilje dhe notën gjumis në janë zinë pa i qi dy luj. Beshti qëtë. Po tjivër. Na nalë t'ju kalë zinë Gjylla. Veq i qelëm dyrë të hormonit, i bojmë si kur gëllë, jes tokun si kur tëpë, unë e mbroj kësat mënit me shëtu. Real më thojnë mua bocë, real. Me vërit kështu ati nuk më shkojnë shumë me vërit me ngojtë. A shujtën e kam. Pisa shpaj që si ahushi kur. Kur pisa shpaj. O, valohi për rën, bilohi për rën. Se s'ko kë asë shët asë pës. Qep ju kalëzën që kja Gjylla. Ja njës të notën në mljut. Hajde bre Gjyllujna, hajde bre Gjyllujna. Të më një njësë me lujt, halo mirën e pa unë zivesh kur të shot, që që janë rëmë, më ushët frim. Apo keshë, po? Qeshë shkirtë, që gjithë sa janë së korone, që shtu dhe ta? Oj, oj, gruja, ti më skujta, a dhe lujta që shtu mu, ti më skujta pëse ngone 90 minutë, oj zemra, a i përdër kokra ty, shkon blinë, po, po? O, ti, 90 minuta pa përdojt do ping 90 minuta s'mun është më ngojt në përfush. T'kallëzaj edhe unë e sonte, si që shkojnë barnatore t'i blej kokrat e kondicionit. Po, e shala. Ti marrë t'i pishe t'o kokra, e sonte t'kallëzaj jo 90 minuta, po 2 orë, fushë në përlur. 2 orë s'nënë. O, hajtë se ty benin i ju asë kondicionit, asë kurgjofit, heq, asë dëpingave, asë shëpingave, që nga e që gjyllën, kondicion për kondicion, ko borcat, kol, bobës, kol, krej. Kush ka kondicion? Kush ka kondicion, borc, hajtë kanë zëmë ti mu? Piku e, e ke po 90 minuta asë nëllën fushin shpirt, po më dhimë të djolli jem. Jep. Piku e, po, a din kanë e ka gru, oj, gjyso. Kanë? O, që pa, që shkanë, Shakiren, tja spetishe, ja? Që me bu me pas gru ata, jo 9 minuta, po i kësha thonë 9 dit ban maljojen. 9 dit gata! Po, kur ta di, unë me kaka me flejt, na kësha me shyftin e asojna, 9 dit pëmdo këtë pak, 9 mui, bre, ban ma vi, zgat ma zot! Zgat ma zot! Me Shakiren ti nën mui. Normal. A peshe si Gjyle Borcën? Që të të monë Shakiren? Gjyle Borcë, mësë më ka zë, o e lojtarë kina në oj zemrë e më, o e reali ko lojtarë ja u ho zemrën. Qëfar lojtarë kini e vre? Që të të le më njërë si tjetëri. Qek qërëm, vetëm që po pëj? Shka po banë? Menar me thonë kakan. Qek qëfar lojtarë të gërdit që kini e? Lojtari gërdisht ka ka? Po vishë të mëra ka ka mja gërdit Barcelonës futbolin, krejt jo ka gërdit. Ske në shkallet me moj, jo përshme. O, jo ka gërdit. Gëm, gëm, se këta të borë, se kësh
kishin mojt special për qitë ka kanë një mledhje. Ja kishin bo qorën, piblishin pampirësa. Barcelona ka shef mi ble pampirësa, po atë kaka si kushtojnë 62 milion pampirësa të i zamreme. S'kini pare ju! Pa, ku kanë... Barcelona kanë shef me pos ka kanë, po nuk kanë lek. Ta vish me mujtë me këshyur nëjë ndrejme, bo me nëjë banesa, me nëjë sen, fërsh Kosovë, se pare, s'ka në po... Kakao, i zamër. Ja, ty be, në kifaj, se me qunë pazort malisheve dhe shatë ka kanë. Druas, kry për kry me lë, pa me nëjë traktor s'ta ndrejnë. Po hajt, hajt se veç fjalli shi ju Reoli. Jo, Reoli, nuk ko fjalli, po ko vepra. O, na për futbol, lina budal me letra, din ti. O, Reoli, për futbol, është të këmë thonë, së kërë unë i katili për hip-hop, bro, unë i katili, është, po më zma hajkore, po është, po hikë, po që më është, po të aki po, bret, ti vish një herë aki po, dalin me lujtë futbol me Barcelonin. O, jo se ju mujnë, po ju shko me një mjë hongër me lujtare, stativat e hekët, ju shko me një mjë hongër krejt, po hikë më së më shërdo, hikë më së më shërdo. Edhe shkëva se pëmbje këtë pitja e mesit e këmë lomë furë, notën e mirajde ku shumë e Barcelonin! Hajtë rajtë pëmbje të rajtë, rajtë!